Një 36 vjeçar është arrestuar nga policia e Kurbinit pas ju gjetën 2 mina me telekomand. Në kuadër të operacionit të koduar skuter në pranga UU Fatjon Lanaj, 36 vjeç nga Tirana. Ky shtetas u kap afër mbikalimit të patoku duke drejtuar një motor tip Piaggio pa targ, ku në një çantë kishte të fshehur 2 mina me telekomand, të cilat u sekuestruan në cilësinë e provës materiale që çaron policia. 36 vjeçari akuzohet për mbajtje pa leje dhe prodhimi armëve shpërthyese dhe municionit, ndërsa materialet procedurale ju referuan prokurorisë rrethi gjyqësor Kurbin për veprimet të mëtejshme.